Salvini rrëmben zemrat e shqiptarëve. Detaj në foto nuk mund të shpëtonte pa u vënë re. Kreu I partisë ekstremit të djathtë në Itali, Matteo Salvini, ka publikuar mëngjesin e sotëm një foto nga shtëpia e tij, me të cilën ka rrëmbyer zemrat e të gjithë shqiptarëve. Ai buzëqesh teksa mban në dorë një kapele, por të gjithë vëmendjen e ka marrë një detaj shqiptar. Pran tij ndodhet një qeleshe tradicionale shqiptare me shqiponjën dhe shkrimin Albania, që nuk ju ka shpëtuar komenteve të shumta të ndjekësve. Mirëmëngjesi miq, sot do të jem në Lampedusa. Italia dashuron dhe mbrohet. Kufit mbrohen, shkruan Salvini. Me siguri kjo do të jetë ndonjë dhuratë edhe pse nga ana e tij janë ngritur shumë akuza ndaj shqiptarëve që jetojnë në Itali.